Dreqka, goca mi dreqka. Atëherë, ka ngel vetëm 15 sete celuliti. Vetëm 15 dhe kam pa fund, pa fund mesazhe që të vazhdonte dhe sot oferta e setit të celulitit që shkrin dhjamin dhe e bën lëkurën si një nektarin dhe jo lëkurë portokalli ke kjo zona e kofshave këtu, që shumë vajza e kanë problem. Dhe duke qenë që më keni shkruajtur dhe nuk ju prish dot, nuk ju prish dot unë ju qefin, çfarë bëra, ato 15 sete më e shkata e përfiton, edhe janë tre produkte, është scrubi, oh, është kremi, është dhe vaj. Pra, tre produkte nga 210 që është, 80 edhe sot vetëm për 15 sete. Më e shkata e mori dhe bëhet një pjeshk, një nektarin. Kemi vesh dhe ngjyrën pak a shumë të pjeshkës, se thoj ti kemi pjeshk, por kemi vesh këtë portokallin që vjen afër pjeshkës, kështu që seti më i famshëm, më viral, po bën namin. Po bën namin dhe është në mega ofertë 15 sete, pastaj prisni 2-3 muaj të vi furnizimi i radhës, sepse ka një procedurë jo të kalojnë në për testet e duhura, përbërësit e duhur, ambalazhi, etiketat, dhe ju e dini që ne i prodhojmë në Greqi dhe për këtë arsye duhen 2 muaj, 1 muaj e gjysmë, 2 muaj me mik biles që të munden të vinë sërish. Pra, nga 210, 80.000 lek, 15 sete gjendje. Ju dua shumë.